Për shëndetit tole, unë jo meci, duhet me bo një video që si në përmendi ton, më ka arë dhe me kesh sot me qëtë video, po ju kisha lutë privatsin e tjetër kujna, mos me shqetsu, qysh edhe pse po foli për këtë video, se ka ndodhë sot diçka interesante këtu të unë në shpi, se po më vjen edhe me kesh, po edhe nuk ka për me kesh. Edhe ju kisha lut juve tonë me qeni të pejë, sëse të jashtit nëse mshinin në rrugë, dika në pejë, lirisht mundeni me më vetë për foto, edhe lirisht mundeni me më thirë me folë me juve. Po në shpi mu, prej sot që tu nësë kisha pas qef me mardhë kur kur shqiq, për lusë me gjithë zemër, mos ju mbet hatri, shpia e me o qëtu, e kom privatsin teme, s'po du mu mu ngarku këtu, kryt gjdo 20 minuta me arë medalj, po du me ndajt qetë, kur më shinin në rrugë mundeni me ardhë, me më foli dhe më fotografu. Pse me bëj këtë video sot, se edhe thash ka ndodhë diçka interesant, se tu dalë qytet, keni djalë, bo një foto me mu qëtu para shpis, edhe me biciklet i shkon, edhe o shku qaj. Unë jëmë dalë në qytet, jëmë këthy, ke opet, qaj, me tre shok tjerë, opet qaj, edhe a e din kush është, E, nësë përdu më jep emën, se më tha edhe emën, për së përdu më jep, dikosh, i kish pas diku 2-13 vjetë. 13 vjetë, që ashtu 14, shkon boli pjekun. Edhe, nejse, po kom bo foto me ta edhe me shok të ti, po në bazë gjysore po vjen me tjerë, po vjen a i djali, po vjen me tjerë, ishën kon plot, edhe unë e bo në foto, a i dhe i kemi më thirë diqka, unë e thash, më vetë, di që zi që më ka vetë, më thash hajnë i mirë, ta që dhe ka, pak tha, më vi i marë dhe do tjerë, edhe dalim foto, u thash, thash hajnë që tjetër ditë mëra, din unë e kështu të jabora, jo, që që thash dhe më, edhe unë, hajnë që tjetër ditë, dhe i ngajti, tu i në shpite unë, din unë e kumë shelë derën, e kumë shelë atë derën, dhe aje i shkonë aty në të dera, edhe më thiri edhe njerë, unë e qelë atë derën, thash ha, tha vi ma vonë, vi ma vonë. Hajde thash shko, hajde se vjen ma vonë, hajde s'ka dërë së problem, hajde thash nesër, hajde mos, hajde ma vonë, thash se për 4-3 e 4 të erë që po vjen. Tha jo, vi ma vonë, unë, zdi që e shko na që ka tek. Së më isha mi thonë tash, mos më hajde vla mua, se se më lo dhe 5 herë po më vjen edhe po më shtin me bu foto qëtu. Po hajde unë ju respektoj tonë dhe krejt kur më shini rrugë, po në shpim, edhe që ky djali, zdi që a kish bo tona, Unë si më konë në shpe, po e kish lyp, dikon, më kish pa lyp qëtu në shpe, zer dikush më alli ka thonë, sësh këtu, a i ka mendu se jëmë aty edhe, ka mendu se është brava qelë dera e koridorit ose diçka, edhe ajo dera edhe, kur s'din, s'ka dit me qelë, edhe u shku e ka thyt braven, qa ka dash me bua i djali ju në zdi, o shku e ka thuj braven, ta na kom fol me ta, kom thonë, veq e skaj ti njeri, unë i kom thonë, mësëm hadë vlo, qa ki ti thash 5 foto ki bo, qëtu sot, zdi sa foto i bone me mu, edhe halau po më pru njerës, kur më shini rrugë, dalim foto e foli me, dalim pim kafe, nëse kem kohë e krejt, po në shpi, s'po guzoj me dalë për shpis 100 vetë për një herë, Unë e di se kini qef, po ju kisha lut me gjithë zemër. Mos më hadë një motë të shpia. Mos më hadë një se më ka bo dhe ky nervoz, sot nuk dini te për më kam bo nervoz. Tëna ishin parë dhe zdi sa vetë tjerë. Më kanë thonë, së në tëna e më dalë, ishin parë dhe zdi sa vetë tjerë. Me bo foto, po s'po di që a krejt dimër kërkush rralë, vi kena një, sot si për paksuz, 100.000 vetë më doket, jo lartë e dera. Ju kisha lut edhe njëra prej zemrës në shpe, nëse jeni tu e këshyrë qëtë video, në shpe, mos më hadeni se e kom privatsin teme, mos ju mbet hatri, se nuk jeni konë sot me pa që ka ndodhë këtu me këtë djali, unë nëzdi që a i shkon puna që ti djalit, edhe ty po të thamë personalisht, mos më hadeni mo të shpia, bëllë jarë, sot 5 ere, bëllë edhe e ki pa qëfar problemi, ki bo, i të kisha lutë, të respektoj kur gjo heq edhe më ka vetë
u thire babin, babi ta pagun braven, kur gjo s'ka nevoj me pagu braven e ndreqim na, sonte edhe e regulojmë, veç ju kisha lutë shpi mësëm hadeni, e di që kini qef me mpa, po kur më shinin rrug, dalim foto, më foli me krejt, veç shpi mësëm hadeni mëse, edhe me kona ty nuk dalë më komendos, zdu me dalë më foto, se qa që më ka bo nërvëz, që këtë djali s'mundeni me besu, nashta kur ftof na pak më kalon, kur ftofet pak që kjo nërvoza, shumë ka bo nërvoz se smerke vesh hiq, sa here i thash, sa here i kum thun, zdi, smerke vesh djali e i shkon, zaherë si me papo far ku me dit kon, une nuk di që shështë në pozitën e juj, me mpa mus, nashta dikush që kom qef me pa une, na, nuk kisha reagu që ashtu që shka reagu kjo, adin, nashta më kisha emocione e krejt kisha pas, po jo që ashtu si kur kjo hup ke krejt, kur folke me mu, plus rujke njerëzit më thirshin që tu smisha me tu, tu dash me bo video, për sot këm dash me bo video, thirshin nder, para me ndo dojë nërë dhe mba shpi si nërë, si më thu ti se shpi atyneve, ngurt kanë gjujt në dritare, zdi sot, sot i shkon dita ekstreme dita e keqe, zdi s'm kanë lënë rahat më ullë me bo video e, ose, sot këm pas njetë mi postu 2 video GTA 5, po e këm pa bo rezolucionin, këna lujtë prom, edhe këm pa bo rezolucionin full HD, du me thonë, derin maksimum ja këm rritë grafiken prej Xboxit me marë, edhe këm gjiru 2 orë, mbas 2 orëve, du me thonë 2 video i këm bo, mbas 2 orëve, thash hajta bëj edit, kur jëm him bo edit, krejt të shku lag i kamarë, du me thonë mu ka lodhë kompjuteri, a zdi qka që shto që duhet me ullu në grafikën e nxirimit me bo 720 ose 1080 krejt normal që shto, për me kap ma shumë, që shto mbetëm sot pa video, po nesër mundona ju me pas video, bile me këqyrë diqka interesant, sot më vjen keq, sot edhe me padash me bo video, s'ko mujtë se s'mundin me besu gjdo gjësorë u ardi kush, bile më kanë lajmru, zdi kush më thanë më hall, tha e nërë dhe 20 vetë tjera, zdi sa ishin konë, ju kisha lutë kështu si vla, edhe ju kisha lutë me më kuptu, mos me marrë më të shpia, që kur gjë tjetër nuk du, veç më së më hadë një më të shpia, nuk po vjen më kishar të keq, me marrë të shpia e me të thonë, zdu me të bo foto, ose ju më bo gjatë ditës nervoz, ose ju më të punu diqka në barë, ose diqka, me marrë me bo foto. Faleminderit për mirë kuptim për juve, pak kum kesh sot me këtë rast, po nisat duhet me ndodhë diqka, duhet me ndodhë diqka interesante, 100% kur vinë non stop njerëzi që shtu që me bo foto diqka interesante, pa ndodhë smundet, pa ndodhë diqka interesante, nuk është e mundshme, po që sot ka ndodhë dhe interesante dhe ju kisha lutë me më kuptu se në shpim mos me marrë mu. Kush është i pjekun edhe kush ka pak mendje e din që po du me thonë. Se në shpim e kom atë privatësin teme, e kom jetën teme që tu du të me dojnë në borë me ndrejsh diqka me fshit diqka. Plus jenë uarë zëtë një ma thaj braven, zdi që ka do është taja. Ma mirë tja falë që a derën krejt komplet me shku me derë. Unë e kom qëto për këta të peje, si po më këshyrin se kur vjen dikush i jashtit, të farë qytetit i jashtit, mirë se vjen, e di po këta të peje, vjen ju një njëre me shok, shkoni ndronë shok, vjen tjetë, opet që a i njëti me shok tjerë, ka dale, marrë vla, du me marrë frym, du me bo video, unë zakonisht prej 11 ditës deri ka 4 nuk jam shpi, i bëj video natën, edhe tëre e kom në ora 3 atë orarin tem që postoj video, edhe në ora 7, po që e sot nora, taman që e sot e postova veç që të video spat gameplay, edhe që atë orare kom edhe nuk jom shpi shumicën e kohës, po sot qilova në shpi ma shumë se këtjera ditve, se zakonisht kur isha orë në shpi, kur visha në shpi këta thmijat ma halës që në qëtu, se ishë na jo nërë me bo foto me ty, adin si e kohën këtu e kësine, ju kisha lutë edhe njere, fail prej zemrës, nuk jom që ju as pak si ju kominoti,
ju respektoj maksimum, po në shpi mos më hadini. Më vjen keq kur më vjen në shpi edhe me të thonë zu me bo foto se para te e jonor 100.000 vetë më kanë lodhë. Shpia jeme, privatsia jeme, këtu e kom edhe në YouTube i bëj videot, nuk du munditi keq kur vjen në shpi. Ma mirë teshëm në rrugë, folëm, vit folit, të përshëndes, edhe gjë normale. Nëse kem kohë, dalim me pi kafe, nëse s'kem shnosh më kipa, del foto edhe që kur gjë kërkujnë në shpi, ju kisha lut, mos më mardhë, që kjo është ajo me lutja për juve, nuk është diçka lutja se kini me bot diçka o, ku, ko me shku dika po që, shumë është e thjeshtë. Nëse tu e këshur që të video, ti, hala dhe ki që ma ki thuj braven, hiq më standin pa pik vezvese, rinë shpi, edhe veç më së më hade mo me bo asi gjese se që ki bo sëd, edhe ju tjerë, mos më kuptoni keq, kush më ka kuptu, fajmë lerit për tina, edhe jeni matë mirë, shijem.